ish kapiteni klubit futbollistik Iliria, Bujar Thaçi me disa sportistë Prizrenit organizon një turnej për dëshmorët e Kumanovës në shëndërimi të rënjës së tyre. Na do të organizojmë një turnej në qendër sportive për dëshmorët që janë në Kumanov, bashkë me shokët, do të luhet në palestrën sportive së Zaj Suroj, do të organizohet me ekipet Superligës, janë disa ekipet prej Bosne, Kroacisë, Shqipëris, Malit Zi, Macedonis dhe të Ulqinit. Në këtë turnir pritet të marrin pjesë shumë ekipet të Superligës e Kosovës, pastaj nga Liga e Parë e poshtu pritet të marrin pjesë edhe ekipet futbolit nga shtetet si Shqipëria, Kroacia, Bosnia, Macedonia dhe Ulqini. 120 euro për skuadër që i paraqitet, kanë me qenë disa sponsorat, disa shok nga mi ndihmu, edhe disa firma, disa donatorë do të ndihmojnë, bësh ka me qenë turniri shumë i madh, ka me luajtur sistem 5-1, ka me qenë me sigurim, ka me qenë me shpërblimet publikut, me medala, me kupa, me të presim të vinë të gjitha ekipet. Unë kontaktova me disa ekipet, kanë me qenë Prishtina, Besa, Istogi, Liria, Flamurtari, Balkani Suarekës, kanë me qenë disa Superligës, disa të ligës parë, edhe disa shtete i konftu, dhe që jëmë bisedim, jemi në përfundim, besoj që ka me qenë edhe organizimi shumë i mirë, ka me qenë edhe, dini që edhe palestra është në dreqë, besoj që ka me qenë edhe në dzemja, edhe e presë të vinë publik sa ma shumë. Ky turnir pritet të organizohet në mesin e muajit dhjetor 2015, kurse sponsor medial i këtij turniri do të jetë Radio Televizioni Besa, ndërkaq sponsor financiar do të jenë të mundshëm disa kompani të Republikës së Kosovës.